Kryetarja e Bashkisë Shkodër Voltan Ademi në këtë fundvit erdhi në një bisedë në studio e hapur në Star Plus, duke pasur në fokus buxhetin e sapo miratuar të 2019-s. Krye Bashkiake u shpreh se ka një rritje të investimeve për vitin e ardhshëm. Fokusohem tek aksesi dhe transporti rrugor që lidhet me infrastrukturën në zonën e qytetit të Shkodrës dhe në njësi administrative dhe njëkohësisht edhe investime që janë në disa sektor transition, sikur se është ujësjellësi, apo edhe shërbimet kur bëhet fjalë për qoftë për shkollat, apo për mirëmbajtjen e tyre dhe për investime të tjera që lidhen me shërbimin shëndetësor dhe nga ana tjetër edhe investime të tjera që lidhen me sektorin e bujqësisë. Pra, në qoftë ne do të themi çfarë karakterizon buxhetin e vitit 2019, është pikërisht arritja që Bashkia Shkodër me financat e veta të mund të në rritje që nga viti 2015 në vijim të rrisë investimet në Bashkinë e Shkodrës. Krye Bashkiake Ademi u shpreh ndër të tjera se janë likuiduar të gjitha faturat e prapambetura nga ish-komunat. Duke folur për Vllaznin, Ademi u shpreh se gjykata e shkallës së parë në Tiranë ka rihapur hetimet në prokurori për shoqërinë Medart, e cila ndikoi për të bllokuar llogaritë e klubit të futbollit Vllaznia, llogari që janë ende të bllokuara. Do t'ju jap një lajm, ne kemi arritur të fitojmë në shkallën e parë gjyqin përkundrejt prokurorisë në Tiranë, të shkallës së parë për, po themi, për shoqërinë Medart. Ne kemi bërë një akuzë të fortë që lidhet me Medartin dhe me mashtrimin që ata kanë bërë përkundrejt klubit, por edhe Bashkisë Shkodër, ku një subjekt jo aktiv, pra një ent që nuk ekziston fare, merr një vendim i cili njihet pastaj nga gjykata, që edhe kjo është për tu pa, në kuadrat të vettingut, besoj që dikush duhet më dëgjoj në këtë aspekt, dhe, po themi, zhvat qytetin e Shkodrës me një shumë që fillon njëherë 300.000, pastaj ul në 70.000. Gjykata shkallës parë në Tiranë, pavarësisht se prokuroria Tiranës kërkoj që ta pushon të çështjen e ngritur nga Bashkia Shkodër, ka marrë vendim që t'ja kthej prokurorisë për një hetim të thelluar, duke marrë të mirë që janë akuzat e Bashkisë Shkodër. Buxheti për 2019-ën u miratua në Këshillin e Bashkisë Shkodër pak ditë më parë me 32 vota pro dhe 6 kundër.